të vini të pjesa 2 të emisionit, të këndi Antonellës, sot kam një personaj zjarë. Qa me thonë ma shumë ty? Unë e me lajimin... E dhe të zjarë një, zharavë. Qa është kjo? Zharavë është ato gacat që ndizën zjarë. Gacat me lutë. Letja themi publiku që unë e ti njemi kemi 7 vite, jemi taku në Milano për herë të parë. Por nuk po e tregojmë që kemi qenë dashnorë nga që unë jo martu edhe mund të bënë të një skandal. Pas ke ke një pabes. Sa të bajsh? Jo, jo, kemi qenë një koncert bëmjërësijet, unë prezentoj italisht, këj ishte iftuar inderi që i ndezi kret italian të atja, ata po thoshin na përkse, edhe unë zdisha mas i afuti i Kosovarëshe kret. Po, ishte knaci. Gjithashtu, mirë se vjen pikës pari. Mirë se u gjej. Du të pës një pytje që ja baj vetës gjithmonë, ajo teoria e tre pyhave, se kam kuptu kur. Po, në përëndim kam sumi diçka që tre pyhat janë për të ecë për para. Do me thonë puna, është tjep dignitet, tjep personalitet, pastaj paraja, pyhi nëmër 2 dhe pyhi nëmër 3 ajo gjeja. Dërso shqiptarët e kanë mbrapsht, atë gjenë e kanë pyhi nëmër 1, paronë e kanë 2 dhe punën e kanë 3. Okej. Ti cilën ke përëndimit atë shqiptarëve? Ajo gjeja, kjo gjeja që po e mbanë kameramonin dorë. Kamerën. Kamerën. Po, e. Oke. Pytja tjetër, pse ju ke vu vajzave emrat e dashnoreve që ke pas? Po, ju Antonella. Jo. Po, është. Jo se besojnë, mos e thuj. Tani... Nga që ne i besojmë vetëm genishtrës dhe unë kam marrë për të geny në emision. Vërtetës nuk i besën shqiptarën. E vërteta është kjo që une i kam, do me thonë, kam shumë familjarë dëvrarë në luftën e fundit, mesin e tyre kam edhe nënën e zhdukur, shu që vajza e tretë e ka emrin e nënës, e para e ka Dafina, i kam lanë emrin e mësojtores, par filmi mësojtoria që lune e madhja Roza Anagnosti, edhe nanën e kam dashuri, edhe Roza Anagnostin e kam dashuri, edhe mësojtoren, kështu që vërtet, nëmërin e dashnore ua kam lenë. E fundit e ka emërin e gjyshes, Ema Li Ida. I gëzofshin e faqin jetën e gjatë. Kush është moderatorja më seksi për ty? Mbasteje. Falim derë. Hem, bas meje. Unë jam vendparë atëherë. Dhe gjo, nuk du me fyja skendë, sepse unë nuk i përzjedhë moderatorët kush janë seksi, nga që moderatorët nuk i shofë në bythë, po i shofë në kokë. Na lepo a fjallë, më bu. Gazetaria apo politika? Gazetaria apo politika, kush është më sinqertë, si masteje? Edhe gazetaria mbas politikës, por edhe politika në vendet balkanike është bërë pornografi. Dyjat janë të mira. Jo se, kjo është mendimi gjithë shqiptarëve, pasë ja u konfirmove. Se? Këshu mendojnë ata, të i shqipito. Gazetaria të shkatrojnë jetën, shkrujnë portalet loj-loj tituj, shkatrojnë me familje, me karrierë, dhe më thonë është bërë pornografi. Kur gazetaria bëhet vetëm për klikime, është pornografi. Deputet në parlamentin e Kosovës dhe të Shqipërisë flasin vetëm për të fitu vota, vetëm për të shpërnda gënjështra, shtu që PP, që po i bjen dy pyha, politika dhe gazetaria, jënë bo, ashtu si stash. Nëse do zgjidhe një nga deputetet, femra, cilën do kishe pas që të kishe... Gru. Po. Në bas Duda Bales. Pse Duda Balen? Duda Bale, a më pyte për në Kosovë, apo për në Shqipëri? Në Kosovë dhe në Shqipëri. Në Shqipëri, zonja në Hekurt, nga Shkodra, thuja të emrin. Kush? Ish krytarën e parlamentit. Josefina Topalli, kapi për zhjelësh, ju të qesë përja është. Josefinen e kam model të një gruje shumë të fort, shumë të hekur. E vërtet. Dërsa në Kosovë, Duda Balen. Ashtë krenaria jo, Josefina. Unë e dushëm, ka njerë që u rejnë si kur mu. Kush është momenti më i sikleqëm që ke kalun televizion? Momenti më i sikleqëm që thu, po ta këthejkojnë pas do dojat ndolëte?
tash për hir të Manushit po e tregoj në mënyrë telegrafike, histori që asnjëherë nuk e kam thënë, po gruaja ime është dëshmitare. Kisha për të bërë intervistë kryetarin e Parlamentit Kosovës Jakup Krasniqin, i cili ndodhet në Hagë me ish presidentin Kadri Veselin, që i përshëndesim gjithë. Dhe në momentet e fundit, më thotë që nuk do vinë emision. Prandaj po i thosha Manushit, Saran është me bo emision e live. Po, e vërtet. Dhe unë kisha hyrë nga sikleti në tualet, isha ullë në shol, dhe kisha urinu komplet robat, dhe thiri nusën i thamë në sjellë, një kostum, sepse kur ka arnus jam ka gjithë lakureq. Kjo ka qenë moment e ma i sikletë. Ka thonë qa ka bo kërë. Tani, si vazhdim, une kam dhonë gazetari për teknikën e intervistës dhe gazetari në lumtuse. Në qoftë se një moderator nuk ka stres dhe nuk urinon para se të filloj emisione, a i zbot kur moderatori mirë. E vërtet. Nina, rezemra, tanë kohen para se me fillu. Një pytje tjetër e kam për ishgrun. Ishgrun? Ishgrun. Ok. Si është të mash një raport miqësor me të? Ishtë gruja ime, që i kam dy vajza me te, Dafinën dhe Ritën. I përshëndetë. E madhe ashtë ingjinierën në Stokholm e ndërtimet larta, Rita ashtë mjeke. Suksese. Ishtë gruja ime më ka dhonë dhuratën më të madhe një të dy vajza, dhe martesat janë akcidenti më i rëndë, që i ndodhë gjdo njerivë, si femrav, si moshkujve. Për atës du mu martu kur. Bravo. Dhe une kam thonë që vetëm fukarajt dhe budalejt martohen. Por aja është mama e fëmijëve të mi dhe unë e përshëndes shumë. E përshëndesim edhe ne. Shumë faleminderit Melain, këto ishin pyetjet e mia për të, ishte kënaqësi. Edhe e kam faleminderit shumë. Ha, çka ke? E kam një propozim që kur luan kombëtarja e Kosovës edhe e Shqipërisë me ardh ju gocat sonte që jeni me bë tifo, do fitojnë patjetër. A di si po e ndi sonte vetën time me Andin? Si. Aq relax për një arsye. Kur e ka shpall Ismail Qemali pavarësinë e Shqipërisë. Edhe në takim Londër, kër e ka posë Isa në ofër, ka thonë Isa rrish lirë. Unë sonte kam në ish lirë se në futbol jam tamam magari. Me lajtë që duke të rista. Shumë falënderit. Falënderit. Shkelqyshme, besoj që kam qenë në sinqer. Nuk u bërë pishmon që si shë ke Eni Vasili, për ishe kene. Nuk u bërë pishmon nga situata që të priti. Te Eni? Jo, nuk u bërë pishmon që si e ke Eni dhe e kene. Jo. Me knatësi erdhë se atje do bojmë abet palidhje, me siguri. Ves politike. Do këtemi këtë debatet, po këtemi e njërë në Europian. Qaka për Fillimisht bëjmë nga një gëzuar me Heineken 0.0 Manush, i cili është inovacioni Heineken për gjitha ta meshkuj dhe femra që u pëlqen bira, por jo domosdoshmërisht efektet e alkoolit. Ose në rastet kur ata nuk duan, apo nuk mundet të konsumojnë alkool. Heineken 0.0 ka të njëjtën shije si Heineken original, por vetëm i është hequr alkoolit. Tashmë mund të konsumosh një Heineken 0.0 në ambjetet e punës, kur ke mbaruar palestrën, kur jep makinës, e në shumë rastet të tjera kur nuk këshillohet të konsumosh një birë. Heineken, tani ti mundesh, shije fantastike, zero alkool. Duar Manush dhe Gëzim. Deshë dhe ti një shishe, po skadë. Doja dhe unë qikë. Do vuash, do punosh. Tani është momenti i kronikës Danimarka dhe Walesi. Do të luet, do tjetë ndeshja e parë që do të luet ditën e shtunë, kështu që letë ndjekim një kronikë përgatitur për Danimarkën dhe Walesin dhe i këtemi që të për diskutima. Ishte kronika për Danimarkën dhe Walesin, do doja ta nisja me Gëzimi, sërish. Qunin e vetëm që të angelu. Qunat që janë zvogluar. Gëzima, duket një ndeshje disi e barabartë midis dy skuadrave? E kemi si do qoftë nesër në orën 6. Do të kujtojmë dhe oraret të miqve ta. Nesër në 6 kemi... Ajo që duket, do më thëmë, që kemi parë... Danimark. Mund tjetë një ndeshje shumë e mirë. Midis Walesit dhe Danimarkës. Por unë do të thëja që në qoftë se Danimarka ka marë shumë vëmëndje dhe për Ndërsa Walesin me vërtet e shikoj befasues. Nuk jam nga ta që mendoj të letë ndeshje për Danimarkën, mendoj që Walesi është ekip që ka individualitete, nuk është vetëm Bejli, luajnë shpejt futbol, janë imponuës dhe kanë një mbrojtje, do më thënë, solide. Them që do jetë ndeshje, do ketë nivel.
se ne zakonisht po qëndrohemi ke Gjermania dhe ke Anglia dhe ke ndeshjet e tjera që kanë më shumë vitrinë, po kjo është ndeshje interesante. Okay. Ando, kjo Danimarka, si shef Danimarka në këti Europianit, nuk duke skuadre fort, të? Me të dyja skuadret unë jam desh, kemi luajtur me kombëtaren, edhe janë të dy skuadre pothuajse të ngjashme, ngjajnë njëra tjetrën. Walesi është pak më specifike sepse ka disa kualitete që mund ta zgjidhin ndeshjen. Për shembull Bale mund ta zgjidhin ndeshjen me një goditje standarde. Por gjithashtu Danimarka, nëse ju edhe ju e kujtoni gëzimi 100% në vitin 1992, Danimarka nuk merrte pjesë në kampionatin evropian të atij viti, por përjashtimi i Jugosllavisë në atë kohë bëri që Danimarka të vinte pa fazë përgatitore, edhe atë vit të fitonte kampionatin evropian. Unë do të uroja shumë që Danimarka ta fitonte edhe këtë vit kampionatin evropian, për arsye sepse edhe situata me Eriksenin ndodhi, por duke e parë si cilësi, si skuadrën kompleks, është një hap mbrapa skuadrave pretendente, por futbolli prandaj është i bukur, edhe Nga shkon bilanca nesër Danimark-Uelsa, non qik nga Danimarka si pas Lilës, apo? Mendoj që atë si quhet possession që i thënë këto bajtin e topit do ta mbaj Danimarka, por jam i friksuar për goditë standarde që mund bëjë diferencën Gareth Bale. E lejmë se ti e njef mirë futbolin e Skandinav, Danimarka këtë e Skandinavë futet për nga futbolin. Dikur Suedia në vitinimi e 600 ka qenë kolonia danezve. Danezët luin futbol shumë cilësor e para, por edhe Walesi ka bërë një befasit jarë zakonshme në këtë kampionat, u tregu në ndeshjen me Anglinë, por dëshiroj të Eriksenit them një diçka. Rasti që ndodhi në stadion ne gazetarëve, qoftë sportit, qoftë gjithë gazetarëve në përbot, i ka dhonë një mesazh të jashtë zakonshëm. Mos e shfrytëzo fatkeqësinë e tjetrit për të bërë lajm. Fjalë të harta, mos për gjithë ne që merrem me gazetari. Për tre klikime më shumë, respektoj jetën e tjetrit dhe momentin. Mbulimi që i bën Eriksenit dhe kërkim falja nga ona e gjigantit mediatik, BBC-s, që kërkoj falje, dhe të shikosh edhe lotet e grus të Eriksenit, që u shoku edhe gjitha ta, edhe grune Eriksenit e dhanë shumë njërë telegrafike, do me thonë e hoqen, në ka dhonë një mesaj shumë të madhë që jeta e gjdo njëriut ka vlerë të jashtë zakonshme e jo klikimet. 6.700 ankesa kanë shkuar në BBC, për këto pamje që kërkonin heqen e tyre, kape moment delikat, realisht një këshill nga një ekspert i gazetarisë, si ty me lejnë a vjenë shumë mirë, sepse rezultati për mu do jetë o fitore e Danimarkës për i notit e andit kësoj radhe, o 0-0. E bukur të kjo përshimë. Ka dhja pasaj avin qik Danimarkën në gjithë aspektet, se ne u bëm qik tifoz me Danimarkën. Për qëndruar aty, paska se ishin pamje shumë shokuse, qëfar ishte më shokuse ishte mungesa e fjalëve nga Gary Lineker, që është personi kryesor që drejton gjithë emisionet e futbollit, që është emisionin e shtunës. Atë ditë ka ndërmjet 15 minuta dhe nuk kam parë ankth më të madh në studio se atë ditë. Kërkuan falje dhe gjithçka e tjerë e tjerë. Shkall Borgu, pra që është ai formacioni pothuajse gjysmë më mak që pastaj e morën Vikingët, ishte shumë i bukur që bën, po ata kanë shumë kohësh, por nga ana tjetër, çose do të kthejmë në histori, danezët janë kolonizuesit e Britanisë. Kështu që i bie që kolonizuesit e rinj shkojnë kundër vendasve që janë wellsianët. Dhe do jetë një përballje shumë interesante sepse të dy kanë temperament. Çfarë më vjen shumë keq mua për do ta filloj Viking. Po, ai Viking merr gjithë kështu nëpër. Po, jo, Shkallborgu është fantastik se e rikrijuan aty shumë mesa duket është pjesë e kulturës tyre. Po çfarë më vjen keq për Wellsin në këtë kampionat, sidomos në këtë përballje, është prej fatkesisë Eriksenit, vëmendjen tani po e merr Danimarka kur në fakt duhet ta ketë Walesi, e cila doli nga ekipet më të dashura për herë të parë që kaloi në 12 në para 5 vjetësh. Kësaj radhe nuk ka mundësi ta ketë prapa të shkëlqimin e Rioshit sepse Danimarka ka këtë pjesën e vet. Pak Danimarka ketë drejtë. Por Danimarka ka prap për veten e vet një histori shumë interesante për fillesat e saj, po të marrim historikun e 92-shit kur çunat e Danimarkë që duke pi koktele në Marbella edhe duke pritur që të bënin ato lëshime, i bi telefonin, Peter Schmeichel, Laudrupët, i të që të jepin avionit, që kënë dhe të fitojnë kampionatin Europian. Që do jetë ndeshje për të mbajtur reflektorët fuqishëm aty, mua së më duke se është vetëm Gareth Bale, unë ka përshtypen se
edhe Kiefer, edhe James janë të gjithë. Ramsi aty, Barcelona edhe Ramsi. Dhe Ramsi patjetër. Çfarë thoni më? Patjetër. Po po, Ramsi më. Po jam tifoz me Moore, është dhe James, ka qenë personazh kryesor James. Është dhe madhe kjo. Unë jam me Manchester United, më shuqë për. Po dhe ne kemi një personazh që ka lënë shezlonin dhe çadrën dhe ka ardhur sot buaj me ne. Okej. E kanë krah. Mori telefon Bledi Mane i tha, lër jetën e Luksit dhe eja në studio. Qanduri ke Manushi. Na pret me. Nuk mungoja me tek ju Manush. Hajde ke Danimarka. Duke marrë shkas nga ndodhia me Eriksen, nuk mund ta anashkaloj faktin që Danimarkës i uroi fitore sepse është një skuadër vërtet solidare dhe treguan që të qenit njëri është shumë e rëndësishme se sa fitoria. Sa bukur. Ne të kemi profesorin e gazetarisë përballë, të qëndrojmë te media, më ka bërë përshtypje sepse në të njëjtin ditë, në të njëjtin orë, në stadiumin Qemal Safa zhvilloi kongresi PS-së dhe mbante fjalën Edi Rama. Në të njëjtin kohë ndodhi tragjedia me Eriksenin. Dhe pashje tek Facebooku i Ramës, numri i ndjekësve në kohë rekord ishte, nuk e di, 7000, 8000 dhe sapo u përhap lajmi i tragjedisë, shkoj poshtë në 500 veta. Dhe po ta shifri edhe Tirana, edhe ne gazetarët ishim në një lloj ankthi dhe brenda ankthit kishte edhe solidarizim. Un jam manjaku i mediave, futa që nga Sky Newsi. Era Ramës apo? Po, Era. Domethën u zbe kongresi para ngjarjes tragjike. Dhe ajo që thotë Eriola, kongresi ishte me shkëlqim fillimisht, apo kishte një shkëlqim frikshëm. Po, fliste shoku Edvin, pavarësisht se dhe nga i vërbi, pavarësisht se Lila i ka qef këtë gjë. Vetëm ky verbohet nga politika, më shkatron. Jo, dhe më bëri përshtypje që një lajm kaq tronditë që ishte jo shqiptar. Ai 5 minutë për gjithë njerëzit, për gjithë publikun, ka qenë 5 minutë që më i vështirë, jo i Europianit, gjithë karierës njëriu. Dhe të themi te Danimarka, ne kemi kaqë parë një gjë si ajo. Danimarka nga një skuadër e viktimizuar për gati një orë, tani është mjaft egocentriste dhe vëmendja projektorët janë drejtuar atje, por besoj që Walesi do ta ndeshja do dalë 1-1, Wales Danimarkë. Ndërsa Italia Austria 1-1 do thotë që ka shtesë dhe penalti. 3-1, jo, 1-1, po, pastaj nuk e di, rezultat në kohë, 3-1 fiton Italia. 3-1 fiton Italia me Austria. Jo, kishte edhe një gjë tjetër, puna e BBC-së se patë shumë vështirë, sepse në 2012-ën një lojtar i Boltonit Fabrice Muamba, nëse më mend, pati të njëjtin situatë dhe për britanikët që ishin mësuar me atë shok para 9 vjetësh tashin edhe një live, po kësaj radhe në nivel më të lartë euro sepse reflektorët janë aty, ishte dramatike. Plus dhe Fabrisën e morën në telefon për koment gjatë kohës ishte live dhe ishte shumë. Po shumë gazetarë të mërshëm. Erik, për këtë do të bësh tifo nesër, për Danimarkën apo për Walesin? Besoj un jam një sportist që nuk preferoj shumë, le të themi, të fitoj më i miri. Fitojmë i miri. Kush mendon ti pra se është më i miri? Do të veçoja pak Danimarkën. Danimarkën. Me çfarë rezultati do? 1-0. 1-0. 1-0. Okej. Okay. Super. Ti si ke shumë qef futboll, çofesh futboll, nuk ke shumë qef. A është vërtet? Të shoh ndoshta jo, por është komplet histori tjetër ta luash. Më shpjegon këtë historinë e pianos, të dashurinë për piano, si e ke? Kam qenë shumë i vogël, klasë 2, e 3. Dhe dëgjova një ditë në klasën time, në shkollë, një vajzë luante Per Eliza të Beethoven. Aha. Dhe isha shumë, doja shumë që të shkoja me zi prisa, që sa të shkoja në shtëpi, ta luaja, ta mësoja, edhe pse nuk kisha iden e pianos. Por që gjithse si, ditë pas dite, u përmirsova dhe sot është kthyer në një hobi, përveç futbollit normalisht, është i pari. Si e ka emrin shoqja, si e ka emrin ke shoqja? Kjo shoqja nuk më kujtohet tani. Ka kaluar shumë vite. Ka kaluar shumë vite. E ka marrë ato italis, nuk të temra. Dhe me që ti e përmonde, ne në esjet direkt i madhit më e me. Një pjesë është kjo përshëndesje Jerry Lee Lewis, Great Balls of Fire, instrumentale. E kemi tani direkt? Yes.
Hajde, hajde, jepi, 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 jepi. Muzika jote gjithmonë është si golat e Kostandinit. Ka përparësi. Dëgjo, kam një anekdot për të treguar. Xhim Selemati kërkoi pushim sot. Tha, nuk do vi nesër. Jo, tha le, është që organizim prap, do vi, tha. Vje vetëm për gjuar ty. E ma ke çmot Xhimin. Faleminderit, ishte jo organizim. Roberta, atë ty një fjali për Danimarkën, se më the që të pëlqen kjo skuadër. Pa, normale e skuadra ime. Nuk e di se do kishte lot, se stava gjokando edhe Shqipria, për çfarë do kishte bërë tifo. Për Italia apo për Shqipëri? Jo, do kishtën për gjysëm, se do kishte... se veva gjokato, kome si dice? Se do kishte luaj edhe luajtor, edhe Shqipëria. Nuk e di për kush do... Bënde tifo. Bënde tifo. Se tani t'je ndar, ta mam shumë i disë Shqipëri dhe Italia. Shumë, se jetoj nga shumë vite edhe normali zemra ime është për gjysëm. Gjyse si, Italia është vendime. Ti di ke edhe Bergamo është... Prekur shumë edhe nga kështë qiteti ime, nga Covidi. A, këmi po ka që një vështirë është. Edhe unë kam qenë për para disa ditësh, edhe situata psikologjike është pak keqë, në kjo sensi. Edhe unë mendoj kë edhe kjo pjesë e futboli, ka pak pozitiviteti edhe për italiane, pra ndaj unë shpresoj shumë për fitimi Italia, deri, jo më ndoshtë të finalja, po semifinalja, për të pa edhe pak pozitiviteti në... për qytetare ime. Shumë bukur është kjo. Manush, unë mendoj që Roberta deshit në bejt cefin e shqiptarve se ne italiane me i pëlqy vetëm gjysma e gjera vanshte pa i maginushme. Dhe gjok, ajo do të thotë anjë dhe i gjë tjetër që në Shqipëri ka pak më shumë entuziasm se në Itali. A, oke, oke. Ka i qik entuziasm të? Pa, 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 normale që pa. Oli qik gjithë shqiptarve që janë Itali që të vinë t'i kalojnë pushimet këtu, thuja, ja ku i ke kamerë. Po, ajde një të gjita, sepse Shqipëria shumë e bukur, sa më shumë jugë, edhe se unë jetoj në Durësi, me pëlqen shumë Durësi, po edhe jugë është fantastike, si Sardenja gati, pra ndaj ajdeni, sepse detje kemi fantastike, shqiptare kemi fantastike, ushime kemi gati si Italia, pra ndaj ajdeni. Roberta, të edhe një fjalli italisht, edhe një fjalli. Hajde një shpejt italisht. Venite tutti in Italia. Venite tutti in Albania, perché il mare è stupendo, potete fare delle vacanze bellissime, una qualità altissima e buon prezzo. Ora, buduk si shqip, kjo t'ide i mora vesh. Me që jeni mi të pushimet, doja... Së mund pa e thonë, këte 900.000 Kosovar vinë pushime në Shqipëri, dhe duhet të themi diska, më jam një rritë televiziv shkurt, me falë 20 sekunda. Knutëm, se në intereson nga ty. Sarë fillon sezoni, gjithmonë portale dhe njerëz anti-shqiptarë, i dhonë konotacion të për të keqë turizmit nga ona Kosovës. Ka ndalë disa portale të ndyra, që thonë se po valvitet flamuri serbë në Durrës, po betë kjo vetëm për të i largu turistat e Kosovës. Pra ndaj, unë ju bajthirë gjithë shqiptarëve të Kosovës, që të vinë se me Shqipëri nuk ka, a do Karkaleca, a do Karpaca, a do Pajdhace, që ka të duhet. Manush, manush. Eriolo, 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 eriolo. Dhe që një më të kështë në basa asate traun, apo jo, Milen, më të kështë në basa asate traun, që të pagunim 10 euro, 5 ku 5 artë. Po, në ka porama. Ja, filloj politika. Me që këtë lëse për pushimet, se nuk kam ardhur këtë në studio, Zoti Kostandin Pula më ka shkruar tekstualisht: o zemra, po si ike në plajsh pa mu, kam me të nxjerë bojën të emisioni. Ja ku mke, që do më thuash? E kam faktive. Uankova, unë e kam marvesh këtë Shqipëria, uankova për ty. Qa shë është i këndorë, qa shë është i ngritë? Pa cëllet. Pshiu e, pshiu, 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 pshiu.
Është koincidencë e bukur sepse edhe gruaja Kostandini dhe Riola janë të dyja kuksiane. Duhet ishin tifozët anglisë, por kjo që nga tifozët italisë. Dhe për të gjuajtur e Riolën do paguar sash taksa të shkosh dhe në Kukës. Në bërë të traumë. Para unë se... E gjo se Andi Lila tha diçka të zeqme. Ajo ishte ankes. A e qime dhe këtë taksën e rrugës tot për turistët. Si me ndonë ti? Jo, sepse ajo taksë është pjesë e zhvillimit infrastrukturor. Nëse një njeri ka që pasur si ty nuk duhet të ankoj për pagesë takse, bilet ti duhet të paguaj taksat autobusave, po një pyetje të dyve. Milaim, në qovë se do kishim Edi Ramën dhe Albin Kurtin të dy portier, kush prej tyre do e mbronë dhe më mirë portën e skuadrës të tyre? Edi Rama apo Albin Kurti? Edi Rama hanë golin të rekonç, kjo është e sigur. Pa dyshim Edi Rama. Do e mbronë dhe portën? Edhe në portë dhe jashtë portë. Po, Lulbasha, si duke si Sulmus Krau? Lulbasha banë shumë, do me thonë banë yrysh, po shkon deri të golja, pas taj dështonë. Regoja ti djali shkën në kërë. Jo, Lulbasha dështonë, sepse Edi Rama dhe jam vjetë të bota. Edhe Basha është Sulmus që bënë... Me që i përmëndis gëzimi autogolat, kemi përgatitur një kronik për autogolat në fakt që kanë qënë 8. Europian autogolat, 8 në këtë, imaginoni, gjithë zërë në Europian me 17 autogolat. Nga se vinë, nga se vinë këtë fenomen i shtimit të numrit të autogolat? Andi Lila? Sepse... ushtrimi i presionit të skuadrave në vijat fundore ka ndodhur dhe autogolat e tepërt, por ne kemi par dhe autogolat e portierave dhe një gaf e pa falshme, një portieri që e mori topin dhe e futin rjet. Por këto vin si pasoj që skuadrat poluajnë shumë nga krahët edhe presionit shumë i madhë, pasimet në zonë topat fort edhe mbrojtësit kanë qenë detyruar. Me Portugalin për shembull dy gola ishin për shkak i autogolave. Andi, ke bërë dhe ti ndonjë autogol ndonjëherë? Kur është martu, po? Si? Kur është martu, thë Milaimi. Autogolve ka bërë kur është martu, arta. Nuk ka bërë, Manush. Manush. Alesja Bagri, ke bërë njërë autogol? A i krajtë, e ka bërë kur është martu. Që ta di edhe gëzimi edhe gjithë, Sokrati thotë, martohu ose jo, vendos veto njëri, po në fund fare dje që do të bësh pishman për të dyha. Kështu që... Po ti, gjithale, sot i kini mbledh ju me... E më më qitë jam. Ka kukë madhe që i këmër pisë. E më pishman. Por e sot i këzimë është martuar dhe nuk është akun e njërë nga martesat. Jo, jo. Dhe unë jam martuar. Je me ankuar njërë nga martesat e? Jo, këzimë janë beqara. Jo, andi njëra do të është ankuar. Ma gruja ankuar për procesin, jo për... Manush, shumë interesant fakti që... Nga diskutimi për Lulbashën, futbolist ka lumë ka autogolat. Ka një lidhje. Se dhe Lulbasha si futbolist bën godjet portën e vetë. Bën dhe autogolat. Po të mos martoj gëzimi, kështë e flok të akoma në po. Si e kajtë këtë vetimane, më i kashtë. Andi bajshënim. Gjo mbledi dhe... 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 Ma mërë mëndja që kalimi situatës nga pa njërës fare, plot me mjërën stadium, ndimon shumë, dhe më thënë, disavantaj për futbolistët. Në shëritur shumë presioni dhe imagino, një lojtari kalibri si Griezmann, kishte përjetu keq atmosferën në stadion. Po pra, po, po. Unë imagino që aji duhet t'ja halë i gjithve. Jemi me minutaj eksesiv, por kemi edhe dy pjesira. E, disi është du fest pa fund. Kemi ndërko për që gjithë që këthejnë për turizëm. E halët, se di që do nga qësh gjithave një vajzave të bukra topit në plash, po ne du me dhe kushte, kështu që të duhet një makine mirë sa jo jotja është vjetru pak. Rental zonë, pavarësisht nëse do në me shku me ne apo me dikën tjetër, mund shkosh aty të marrësh makinen më të mirë të mundshme, aty ke gjithë shfarloj zgjiljet. Rental zonë mund të gjeni tek rruga Vasto Pasha në Tiran, ose mund t'i kontaktoni në Instagram në rental.zonë, vizposh rentacar, dhe në numrin e telefonit 068 20 82 23 6. Shkom me fjallën time, shkom me fjallën time, Manush, dhe do të trajtojnë si mret. Dhe kjo vlen edhe për gjitha ta që vinë bëjnë turizm në Shqipëri, e kanë zgjidhur radhën e makinës me qera, Rental Zone. Dhe kush e ngren atmosferën këto tani? Masë më modeste, ajde. Ajde, pak, ajde.
Hajde se publiku pret. Se... Oh, la la, ja gocat sportive. Ti blonjate je qik apo jo? Yes. Yes. Blonjate jam. Dhe çfarë do na dhurosh tani? Do të këndoj një këngë timen që titullohet Hana. Është për të gjitha gocat që quhen Hana. Gjithë Hanat dhe ju vetëm. Ti kom të shkë. Gjitha Hana dhe ju vetëm. Hana është si unë, si ti, atë e donte. Është e urtë kur qanë, ajo ullësyt, ai nuk e do. Jo, nuk i tha, që ishe bukur edhe në agit. Është e lumtur se nuk është e ati. Tirana, natën Hana, e bukur është si ti. O Hana, ti moj Hana, ke rëna dashuri. Oh,